nuk ka mbyllje totale. Kjo është masa e rreshtrënguese nëse rastet në Shqipëri rriten ndjeshëm. Ditën e djeshme u bë me dije se Komiteti Teknik do të mblidhet sërish për të shtuar masat anti-Covid dhe u dyshua për një karantinë të dytë dyjavore, por pavarësisht rasteve të shtuara, kjo nuk do të ndodhë, kështu ka deklaruar për mediat shefi mikrobiologjisë dhe antari Komiteti Teknik Andi Koraqi. Ai ka deklaruar se në vend ka një rënje të lehtë të pozitivitetit të infektimeve dhe për këtë arsye vendi nuk ka nevojë për reptësim masash. Sipas tij, karantina totale nuk ka patur rezultat në shtetet që e kanë aplikuar teksa përmendi rastin e Greqisë. Sipas tij, një nga masat që mund të merren është dhe kalimi shkollave tërësisht online. Nëse vërehet se ka rritje të infektimeve në radhë të miturve, nëse ulja e rasteve është e qëndrueshme, atëherë nuk ka arsye pse të mbyllet. Nëse gjatë kësaj jave do të kemi rritje të pozitivitetit, duhet parë edhe grup moshat, se cilës grup moshi është rritur pozitiviteti, atëherë do të propozohen masa të tjera. Për shembull, nëse grup mosha e shkollave nga 12-18 vjeç do të ketë rritje, masa e ardhshme do të jetë kalimi këtyre shkollave tërësisht online.